Ju përshëndes të gjithëve shikues nderuar, do të jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë çdo pasdite në ekranin e Euronews Albania. Me mira qytetar serb po protestojnë kundër stacionimit të policisë së Kosovës në veri duke kërkuar largimin e tyre. Protesta vjen pas plagosjes së një qytetari serb nga policia e Kosovës. Me pankarta në duar, protestuesit po lëvizin në këmbë drejt urës së Bistricës nga vendi i njohur si Balaban, ku kanë shkuar me automjete private, por edhe në mënyrë të organizuar. Mëngjesin e kësaj të mërkure, në afërsi të urës së Ibrit, është shfaqur një tabel ku shkruhej forcat speciale të Kurtit qëllojnë mbi serbët. Për të mësuar më shumë, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente nga Prishtina gazetarin ton Kosov Gjoci. Kosov të përshëndes. Çfar po ndodh në këto momente në veri? Kush e ka organizuar protestën? Realisht bruna marshja apo protest organizuar nga afër dikund në rreth 300 qytetarë sërb në pjesën veriore, pra në vendin e quajtur afër urës së Bistricës. Tashme ka përfunduar, ky marsh, ky protest ka qenë prirë nga drejtuesit e listës sërbe, konkretisht nga vetë kryetari i kësaj liste, Goran Rakic, dhe po ashtu nga afër, si që thashtë merët, afër 300 sërb ka qenë pjesë e këti marshi, që ka qenë si pasoj, po them, apo si reagim ndaj asaj që farë ndodhi me 10 prill, kur një qytetar i asaj pjese, pra një qytetar serb, është plagosur, që fillimisht u tha se nuk dijej se nga kanë ardhur të shtenat, por që pas hetimeve të bëra, po them, në mënyrë goxha rekorde nga ana e policisë, doli se të përfshirë në këtë rast kanë qenë vetë pjestarët e policisë, këtë rast janë 4 pjestarët e policisë, njeri nga ta dyshohet që ka shtën me armë, ndërsa 3 të tjerë janë suspenduar bashkë me edhe dorasin për shkak të fshehjes së rastit apo mos raportimit të rastit. Ky reagim, ky rast ka sjell edhe reagimin e qytetarëve sërb atje, me rast sa data janë mbledhur dhe kanë marshuar drejt urës së Bistricës, por që policia nuk i ka lejuar që të kalojnë deri tek vendi me cilin ata kanë dashur të shkojnë, por që nga aty ku janë stopuar nga policia, tashme ka përmënduar si protest, si marsh, por që realisht gjarjet si kjo e 10 prillit, po me plagosjen e një qytetari, por duke pas parasysh dhe faktin që zgjedhjet e jashtëzakonshme në atë pjesë janë shumë afër, normalisht nuk i kontribuojnë as pak situatës edhe ashtu të brisht atje, dhe normalisht një protest apo një reagim nga ana e serve domosdo që nuk lidhet komplet, ndoshta edhe vetëm me rastin e plagosjes shtore, që normalisht është shqetësuese, por domosdo që ka të bëj pak a shumë edhe me reagimet që ata kanë sa i përket edhe organizimit të zgjedhjeve të jashtëzakonshme atje, marë parasysh edhe për faktin që lista serbe nuk ka pranuar që të bëhet pjesë e këtyre zgjedhjeve edhe për herë të dytë, pavarësisht se një herë ato ishin shtyrë nga ana e presidentes, ndërkohë që janë paraparë që të bëhen me 23 prill, por që prap lista serbe nuk ka pranuar që të bëhet pjesë e procesit zgjedhor. Tani mbetet të shihet si do të vazhdojnë, nëse do të ketë reagime tjera nga ana e serbëve. Normalisht që janë paralajmëruar edhe më herët reagime të tilla, po them, qoftë formës së protestës apo edhe të pengimit të procesit zgjedhor, dhe kjo domosdo që krijon një situatë jo shumë të favorshme ndoshta për të mbajtur zgjedhje. Rreth kësaj ne sot kemi pyetur edhe antarët e qeverisë, ka qenë ministra e drejtësisë zonja Haxhiu, e cila ka folur për këtë çështje, duke mos e përjashtuar realisht edhe mundësinë një shtyrje të tretë të këti procesin në rrasë se institucionet sigurisë konsiderojnë se mbajtja e procesit zgjedhor në atë pjesë është e pa mundër, pasi si që dim, të pak të ndere me tani, zyrtarët të KGZ-s nuk kanë mundësi që t'i përdorin zyrat e tyre, pastaj edhe organizimi zgjedhjeve në atë pjesë nuk dhe tjetë as pak e letë në këto rrethana që të mbahen. Po, mirë, Kosovë, a mund tjetë ky rast kjo proteste sot me një piknisje rritjes së tensioneve në veri? Nuk mund të mohohet si mundësi i bruna për faktin se ne e dim, si që thashtë dhe më herët, situatën në veri është e brisht dhe gjithmonë kam mjaftuar vetëm një incident sa do i vogël që atjet të skaloj situatën, ndoshtë edhe në tensione më të mëdha, apo edhe në krijimin e barikadave, blokimin e rrugëve, kështu që nuk mund të përjashtohet një gjë e tillë. Megjithatë, nëse kemi parasysh reagimin e sotëm, pavarësisht se nuk ka zgjatur shumë, ka qenë gjithçka e qetë dhe patësore, nuk ka pas ndonjë reagim
po them, të tensionuar ca do të qënte në eskalim të situatës, me gjithat mbetet e shqiet se cilit mund t'jen hapat e me tutjeshëm të sërbe atje qoftë edhe të lise sërbe, po edhe të vetë qytetarve që mbështesin këtë parti. Normalisht se qëfar do aktiviteti që mund, po them, të jetë qoftë për të reaguar për rastin e plagosit shqiptarit, qoftë do shtë edhe për të pengu, po them, përgatitjen e procesit zgjedhor, normalisht se gjithmonë ekziston mundësia që të ketë edhe tensione më të mëdha. Megjithatë kjo mbetet e shqiet, sot mund të themi që është menaxhuar mirë edhe nga ana e policisë, ndërkohë që rastin e plagosit shqiptarit normalisht përveç qeverisë dhe policisë vet e kanë dënuar edhe përfaqësues ndërkombëtar, edhe KFOR-i dhe normalisht mbetet policisë që të vazhdojë po them hetimin dhe dënimin e njerëzve cilët janë përgjegjës për një rast të tillë. E qartë. Mirë, falenderoj shumë Kosovë për përcjelljen e këtyre informacioneve lidhur me situatën në veri të vendit, protestave që janë protestës që zhvilluar sot atje. Faleminderit Kosovë.